Cilësinë e opozitës nuk e bëjnë numrat, por forca dhe gatishmëria për të bërë një opozitë vërtet, pa kompromis dhe ballore. Dhe unë dua t'i garantoj sot gjithë shqiptarët që Partia Demokratike do të vazhdojë të bëjë një opozitë të fortë, pa kompromis dhe ballore ndaj regjimit Edi Ramës, si mënyra e vetme për të rikthyer shpresën në vend, si mënyra e vetme për të kryer ato reforma politike dhe strukturore që do të zhbëjnë efektet shkatërimtare, siç po i ndjeni ditë për ditë, të masakrës 25 prillit. Efektet në ekonomi, efektet në lirinë e medias, efektet në jetën e përditshme të çdo shqiptari, në gjendjen e sigurisë dhe të rendit në vend dhe kudo. Kryeministri Berisha ju akuzoi të jeni nga ky vend nuk oflisti për bashkëpunim me zotin Rama dhe për këtë bashkëpunim me lidhje si një bashkëpunim për interesa ekonomike. A keni ju një përgjigje për këtë nisur edhe nga disa i plan ndërtimi, thëmë kështu për vendi ku është sot seria Partisë Demokratike? Është një akuz shtes dhe një gënjesht të shtes në dhjetra që janë hedhur dhe prisnit e tjera që do të hidhen. Dhe kjo sigurisht i shërben Sali Berishës dhe Edi Ramës. Pa diskutim që ata janë po ndimoj njëri tjetëri në këtë situatë dhe Partia Demokratike dhe unë si kryetari Partisë Demokratike po pengohemi të bëjmë punën tonë. Pra për këdo që do t'i mbaj sy të hapura, veshët të hapura dhe ka dy pare me në kokë, e kupton që nga kjo situatë dhe nga këto gënjeshtra dhe mashtrime, përfiton Sali Berisha dhe Edi Rama, dëmtohet Partia Demokratike dhe përmes saj interesi publik, interesi shqiptarëve.